mësoni qëfar ushqimesh dhe piesh duhet të konsumoni për shëndetin e mushkrive. Pa mushkrit nuk ka jetë. Ato janë të nevojshme për pastrimin e oksigenit nga toksinat dhe transportimin e ti në përmjet gjakut drejt të gjithë organizmit. Sistemi frimarjes të duhet mbrojtur me fanatizën për një jetë më të gjatë. Mbrojtja filon duke kujdesu në ushqimet Pijet dhe substancat që lejojmë të fute në organizëm. Ja disa nga ushqimet dhe pijet më të domëzdoshme për shëndetin e mushkrive. Uj është i pari në listë sepse a i e hidraton në organizmi plotësisht. Sa më të dehidratuara, mushkërit aq me i lart nivelli i irritimit të tyre. Për më tepër, në zhdo god me uj ju do të merë një më shumë oksijentë e nevojshëm. Frutat e pyllit Shëndeti mushkrive është i lidhur fort me pranin e toksinave. Frutat e pyllit janë perfekte për pastrimin e mushkrive nga toksinat. Boronicat, rushi, lule shtrydhet kanë shumë antioksidant që ofrojnë mbrojtje nga kanceri përfshirë këtu atët të mushkrive. Fasulet janë të mira, si për zemrën ashtu dhe për mushkrit. Ato janë një burim shumë i mirë i fibrës dhe një racion i tyre, plotëson 50% e nevojës ditore për fiber. Një regjim mushqimor i pasur me fiber luan një rol kyç në shëndetin e mushkrive. Mollot përmbajnë vitamina dhe minerale thelbësore për funksionin e duhur të mushkrive. Bëhet fjal për vitaminën C, prania e së cilës ul rrezikun e kancerit të mushkrive. Për më tepër, ato përmbajnë fiber dhe ujë. Shega është një heroin e vërtet në mesin e ushqimeve të shëndechme. Ajo është e pasur me antioksidantë dhe atësit e lajgjik që nga dalëson në rritjen e qelizave kancerogjene në mbar trupin përfshirë mushkërit. Specat djegës janë mirë bërës jo vetëm kunder sinozitit, por edhe për pastrimin e sistemi të frimëmarjes nga infekcionet Kapsaina, një përbërës aktiv i specave, pastron mushkrit dhe nga dalson rritjen e qelizave kancerogjene në mushkrit.